Ombudsperson, Mr. Naim Celaj, dear Head of Mission of the ULEX Mission Kosovo, Mr. Lars Gunnar Wigemark, dear full Executive Director, Ms. Mejide Demolli, dear panelists, before giving the floor to Mr. Wigemark for official opening of the conference, just allow me to give some technical instruction. For the audience present in this room, there is interpretation available in Albanian Channel 1, English Channel 2, and Serbian Channel 3. The event is also live streamed on Facebook and also accessible through the Zoom platform. And for those accessing the event through the Zoom platform, interpretation options are also available. I would just like to remind everyone to keep on wearing your mask and keep the distance. Mr. Wigemark, the floor is yours for official opening of the conference. Thank you. So, good morning, Honorable Kosovo Ombudsman, Ombudsperson, I should say, Ombudsperson, Mr. Naim Celaj, the FOL Executive Director, Mejide Demolli. I'm also very happy that we have the advisor to the Ministry of Justice here, Mr. Alban Muriki, and also, I see here we have Albana Hassani also from FOL, who I believe has worked on the report we will be discussing more in detail. And finally, last but not least, very importantly, the Kosovo Police National Coordinator on Domestic Violence, Captain Arsim Shala. Dear participants, maybe just a few general words. This is, I believe, the last conference that we as a mission are sponsoring as part of the 16 days against violence against women.
we started, I think, 10 days ago with a conference also here in the same venue with the president of Kosovo, Mrs. Osmani. We had a conference last week with the deputy prime minister attending, and today we have this conference, and in between we've also looked at issues relating to domestic violence, sexual violence in other contexts as well. We have moved from, shall we say, the general questions of women's role, not just here in Kosovo, but globally in terms of looking at property rights, economic rights, human rights. That was the subject, as I recall, of the conference we had with President Vjosa Osmani attending, giving a very inspiring speech, I must say. We've also looked at more specifically how to support the victims of sexual violence and domestic violence, what kind of resources should be available, the need for close coordination among all the different institutions. We've also looked at the sort of the harassment, the sort of gaslighting. Sometimes violence does not have to be physical; it can also be mental, as I think we all are aware of. Today's subject, it's very concrete, and I like concrete things because we can all talk, as I was saying to the ombudsperson here before we started, that it's the subject of domestic violence in general. This is not something that just affects Kosovo. It's a global phenomenon. It's something we have in the European Union. It's something that's very prevalent in my own country, Sweden. About a year ago, there was a great shock in Sweden when, in the course of a few weeks, 6 women were killed. 6 women were killed in the course of, I think, 10 days. I think I have at least one Swedish police colleague here, and he can confirm maybe that this, and people were asking themselves what's going on. There are many explanations. We're not here to analyze domestic violence in Sweden, but doing a bit of comparison is always useful. And how do you deal with, specifically with the offenders, those who commit these crimes? Because it is a crime, and it should be treated like any other crime. Therefore, it also needs to be reported like a crime, which is another issue. I think here in Kosovo, you have adopted most of the legal framework. You're now also adjusting your legal framework to be in line with the so-called Istanbul Convention, which is a convention under the Council of Europe on combating violence against women and domestic violence, which is quite specific for being an international convention. Also talks about how to implement this convention. Kosovo has amended its constitution about a year ago in September 2020, which is very welcome, and I think speaks volume of the political commitment to fight domestic violence, to fight different forms of sexual violence. And as I said, you're in the process now of amending the law on protection from domestic violence, which is a fairly old law, certainly by Kosovo standards, going back to 2010, and it's currently being redrafted by the Kosovo Assembly. There's also a lot of work going on
the government level, at the executive level, there's a new national strategy and an accompanying action plan being developed on protection from domestic violence and violence against women. And I'm happy that we are able to, together with other international partners, organizations, to contribute with our knowledge, know-how to this. But we're here today to listen to our partners, FOL, which has taken the time to do an in-depth analysis on the specific issue of electronic surveillance, both from a legal and practical point of view. Kosovo already has a law on electronic supervision, a person whose movement is limited by the decision of the court, is the full title in English. Hope that comes out also correctly in Albanian, Serbian. How to use electronic surveillance means as part of the criminal justice system. And the goal, of course, the objective, of course, is to track those who have committed offenses and who are suspected or could again commit such offenses, whether they're on probation or not. Here I'd like to take a moment, just thank a colleague who just left us, a Swedish colleague again, but not because she happened to come from my own country, but who was a specialist on correctional services, Linda Salerno, who was involved initially in sort of formulating the study. And I will tell you, she was a little bit skeptical at first, whether this was the right thing to do. I think I'm looking at the FOL director, and we discussed this. I discussed it with her also. Because in different countries, there are different systems, approaches to this type of electronic surveillance. But I think the decision to go ahead and do this study and have an in-depth look at it and analysis was the right one. I'm happy we have been able to work with FOL on this. And I hope it's not the last time we do so, in terms of doing a proper analysis and getting all the relevant actors together to discuss this, because as I understand it, this law on electronic supervision is very much a law on paper primarily. It's not the only law. And not just here in Kosovo that remains on paper, but now some 5 or 6 years after it was adopted, it's high time to look at how it can be implemented. And here, of course, I'm looking in particular at the Kosovo police, but also at the judiciary in general that needs to decide how to move forwards. It's not easy because one of the interesting facts about domestic violence is particular that many of the offenders don't have a criminal record in the past, maybe because they haven't been reported. So there is no criminal record because there's no report. And they are therefore not sentenced and so on. So it may seem like they're first-time offenders when they are reported. Or it goes so far that somebody's seriously hurt and even killed, and then obviously it's too late for this kind of surveillance. Let me finally just also take a moment to say a few words about what we as a mission do. We don't just organize these sort of conferences and support research and studies and so on with our relatively modest budget for these ends. We have a European Union office, EU Special Representative office here in Kosovo as well, as I think you all know, and they are more endowed, they have more funding to engage in this. We are more operational, but we do also engage in monitoring of the judiciary here in Kosovo.
where we monitor the whole chain from the investigation phase to the adjudication by the courts and even the correctional services. So we have a pretty good understanding, I think, of how the judiciary works from A to Z. And specifically, our so-called case monitoring unit has been looking into cases related to domestic violence since 2018-19. We are tracking domestic violence cases in particular, and I hope in the not too distant future we can come back to you with some more specific information on what our findings are in terms of how judiciary is dealing with domestic violence in particular. But we don't just observe and analyze, we also issue recommendations to our Kosovo counterparts. That's the Judicial Council, Prosecutorial Council, but it could also be the police, it could be the Ombudsperson's office and other institutions, including Ministry of Justice, Ministry of Interior. These recommendations are of course not binding. We don't have an executive mandate in the judiciary anymore since 2018, which I think you are all familiar with, although that's sometimes misunderstood here in Kosovo. So these are our recommendations, and we will issue a general monitoring report in the judiciary on the 16th of December, so in about a week's time. We are making this public now because we feel it's important that these reports are available also to the general public, to civil society, and not just to the legal practitioners, to the judiciary and related institutions, although of course they have the primary responsibility. So today we have a quite specific discussion, but first of all, before getting into the report itself, let's hope. No. Shura ki kartel gjatë kamerë, shumë me incizun gjatë kamerë për çdo rast.
Ishme për shoqërinë tonë, shumë i nderuari shefi i misionit të Uleksit, panelist të pranishëm, zonja Sotri, sa herë flas për temën, për punën që duhet me bëjnë institucionet të shtetit, për me mbrojt jetën e qytetarëve, për me mbrojt jetën e grave nga dhuna që ushtrohet pikërisht në vendin ku ato duhet të ndihen më të sigurt. Padyshim për mua është një moment për me reflektu për krejt ato që kanë bërë institucionet e vendit tonë për tash të 20 vite që nga pas lufta. Është fakt që të arriturat janë evidente dhe sot ne kemi një standard tjetër edhe të diskutimit, jo më të mbyllur si temë, jo tabu për të hapur, dhe duke bisedu ose duke diskutu me i vendos standardet më të larta ndërkombëtare për trajtimin e këtij fenomeni të dëmshëm për shoqërinë tonë. Padyshim që nëse e shohmi 4 aspektet kryesore që kërkohen mu trajtu fenomeni dhunës në familje, që janë parandalimi dhe vetëdijsimi, pastaj legjislacioni, mbrojtja dhe e fundit të reintegrimi, ne mund të flasim për të trijat në stadin që ka arrit shoqëria jonë me i trajtu krejt këto aspekte në luftimin dhe parandalimin e dhunës në familje. Sa i përket parandalimit dhe vetëdijsimit, konsideroj se është bërë një punë e madhe në këtë drejtim, falë dhe angazhimit faktorit ndërkombëtar, vendor, institucioneve, por kryesisht shoqërisë civile, që unë publikisht du me qenë mirënjohës për punën dhe angazhimin që e kanë bërë tash 20 vite, rezultati i cilës shihet edhe sot me publikimin e këtij raporti, kështu që organizatës FOL e përgëzoj për punën e mirë që e kanë bërë me këtë raport, e gjithashtu edhe Uleksin për mbështetjen që i ka dhënë këtij eventi dhe këtij publikimi. Sa i përket legjislacionit, konsideroj se korniza jonë ligjore konsiderohet si e mirë, por unë konsideroj që është jo e plot, pikërisht për faktin se janë zbatuesit e ligjeve që arrin me kuptu cilat janë defektet që i ka ky legjislacion. Në anën tjetër, vazhdojmë me ndëgju dhe sot e kësaj dite, edhe nga organet ligjzbatuese, që kemi ligjet mira nuk zbatohen, dhe kjo ka lënë vetëm një konstatim deklarativ, pa marrë masa për ata që nuk e zbatojnë ligjin. Për ndryshe, mos zbatimi i ligjit në çdo rast konsiderohet veprim i ndaluar, shkelje, dhe kjo lën me kuptu që institucionet tona po dështojnë me i përmbush detyrimin e vetë kryesor që i kanë me i zbatu ligjet. Kur them që korniza ligjore duhet mu plotësu, kam parasysh detyrimet që dalin nga vetë konventa e Stambollit si një ndër instrumentet kryesore që rregullon dhe trajton çështjen e dhunës në baza gjinore dhe dhunës në familje. Dhe këto detyrime shtesë që kanë dalë për vendin tonë, pavarësisht punës intenzive që është bërë, nuk kemi arrit me i përmbush si vend, qoftë në ndërtimin e kapaciteteve, qoftë në harmonizimin e legjislacionit me këtë konvent, qoftë edhe me vetë qasjen që institucionet e kanë në raport me konventën që tashmë është pjesë e legjislacionit tonë. Kur flasëm për mbrojtjen, jashtë ndërlidhur patjetër me 2 segmentet për cilat unë fola, sepse është obligim dhe përgjegjësi e shtetit me vepru pozitivisht tek rastet kur cënohet dhe rrezikohet jeta e grave dhe vajzave nga dhuna në familje. Këtë drejtim, avokati i popullit ka dalë me disa raporte me rekomandime, kundër të tjerash ka gjetë se shteti është përgjegjës dhe ka dështu në përmbushjen e detyrimeve të veta për me i siguru jetën e qytetarëve të vet. Dhe padyshim, këtu kemi qenë të zëshëm, fatkeqësisht ka ardhur si rezultat i rasteve tragjike ku gratë qytetarët e Republikës Kosovës kanë humbur jetën si pasojë e dhunës në familje,
dhe spaku jemi mundu që në këto raste, kur s'kemi arrit me I parandalu vdekjen e tyre, mësimin që kemi arrit me nxjerrë nga rastet e tilla tragjike është me adresu zgjidhjen tek institucionet që me qenë më efikase dhe mos me dështu asnjë prej hallkave të mekanizmeve shtetërore në mbrojtjen dhe parandalimin e dhunës në familje. Dhe e fundit është reintegrimi, që lidhet kryesisht me evitimin e pasojave pas vetë aktit të dhunës në familje. Besoj që institucionet kanë shumë punë me bën këtë drejtim, sepse jemi akoma në hapat fillestar të ndërtimit të mekanizmave që I mbështesin viktimat për mu reintegru, mu pavarësu dhe me qenë të afta, ose me qenë në një gjendje të pozitë të tillë që me vazhdu jetën të pavarurna prej vetë kryesit të dhunës në familje. Sa I përket ligjit për cilën edhe është publikuar raporti, avokati I popullit në mars të vitit 2021 ka dalë me një raport ku ka konstatuar që shteti, qeveria ka dështu me zbatu këtë ligj. Në fakt ne nuk kemi të dhëna që deri me sot janë siguru pajisjet që bëjnë të mundur zbatimin e këtij ligji. Në anën tjetër, policia dhe Ministria e Punëve të Brendshme kanë nxjerrë udhëzimet administrative se si duhet mos zbatu ky ligj, mirë po deri me sot mund të themi se në këtë drejtim nuk është tregu rezultat, nuk është tregu sukses dhe përkundër rekomandimeve të qarta që I kemi dhënë edhe institucioni I avokatit popullit dhe tash po besoj të dhënave që po dalin dhe rekomandimeve që dalin nga ky raport që po promovohet sot. Unë nuk du me zgjat më shumë, konsideroj që është përgjithësi obligim I të gjithë neve, I çdo qytetari të Republikës Kosovës që dhunën e familje me e dënu si një veprim I papranueshëm, I kundërligjshëm dhe që nuk duhet me pas vend në shoqërinë tonë duke pas parasysh pasojat që po shkakton dhe nëse shohimi numrin e gravet dhe personave të vrarë brenda familjes nga dhuna ushtruar nga anëtarë të ngushtë familjes, vërtet është shqetësuese edhe përkundër faktit se kohëve të fundit vret një tendencë në rritje raportimit të rasteve dhunës familje, po besoj që edhe vetë niveli I dhunës ka ngritje dhe kjo ngrej shqetësimin dhe alarmin tonë si shoqëri me trajtu edhe në mënyrë dhe më intenzive edhe më fuqishëm në drejtim të eliminimit të kësaj dukurie. Edhe një faleminderit shumë dhe padyshim është kënaqësi të jem sot në publikimin e këtij raporti. Faleminderit shumë. Thank you, Mr. Chelai. Thank you, Mr. Vigamar. We will now hear from full expert Ms. Albana Sani, the findings of the report, and Ms. Mejida Demoli will then open the moderation of the panel. Thank you. Gjithashtu s'më të sjell të shtjelloj mekanizmat ligjore mbrojtjes nga dhuna në familje, si dhe të përshkruaj situatën aktuale dhe nivelin e fenomenit. Elektronike nuk kupton mekanizmin elektronik që garanton zbatimin efektiv të vendimeve të gjykatave nëpërmjet përcaktimit në kohë reale të vendimit së personit që I nënshtrohet me këshillës elektronike. Ndërkaq pajisja apo byzylyku elektronik, si quhet në bazë të ligjit, nuk kupton mjetin elektronik që I vendoset personit në mënyrë që të përcaktohet vendodhja reale e atij personi.
me qëllim të përshtatjes me standardet e Bashkimit Evropian, në maj të vitit 2015, Kuvendi i Republikës së Kosovës kishte miratuar ligjin për mbikëqyrje elektronike të personave të cilëve ju kufizohet liria e lëvizjes me vendim të gjykatës, ligj i cili synon të krijojë një mekanizëm efektiv për ekzekutimin e vendimeve të gjykatës. Por ajo që mbetet shqetësuese edhe 6 vite pas hyjes në fuqi të këtij ligji është se institucionet e Republikës së Kosovës ende vazhdojnë të kenë probleme në ndërmarrjen e hapave konkret në funksionalizimin e plotë dhe efikas të këtij ligji. Pra, shqetësuese vazhdon të mbetet ekzistimi i këtij ligji vetëm në letër dhe pamundësia e krijimit të kushteve për zbatimin e tij në praktikë. Sipas të dhënave të siguruara, në Kosovë nuk ekzistojnë as halla operative për mbikëqyrjen elektronike, siç përcaktohet me ligjin për mbikëqyrje elektronike, nuk ka byzylyk elektronik apo pajisje elektronike, si dhe nuk janë mbajtur trajnime për personelin kompetent apo përkatës që do ta realizojë mbikëqyrjen elektronike. Pra, sipas këtyre të dhënave, nuk ka qenë e mundur marrja ndonjë vendime nga gjykatat për shqiptimin e kësaj mase, meqense domethënë nuk ka pajisje. Studime dhe vlerësime të shumta avokojnë për ndikimin pozitiv të monitorimit elektronik në reduktimin e rasteve të dhunës në familje, në krijimin e një ambienti më të sigurt dhe më të përshtatshëm për mbrojtjen e tyre, me anë të byzylykëve elektronik. Kësaj strategjie parashihet edhe vendosja e mekanizmit digital të monitorimit për mbikëqyrjen e zbatimit adekuat të urdhrave mbrojtëse. Në këtë raport gjithashtu janë inkorporuar edhe përgjigjet e pranuara nga Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial i Kosovës, sa i përket rëndësisë së krijimit të kushteve në zbatimin e dispozitave të këtij ligji, si dhe nëse të njëjtat kanë marrë ndonjë veprim konkret në funksionalizimin e dispozitave të këtij ligji. Të njëjtat janë shprehur optimiste në lidhje me efektet e zbatimit të këtij ligji në mbrojtjen e viktimave të dhunës në familje, por përkundër kësaj janë shprehur
grup ndërministror ku anëtarët e jenë përfaqësues të institucioneve shtetërore në bazë të ligjit dhe përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, me qëllim të diskutimit, propozimit dhe gjetjes së mënyrave për zbatimin plot të dispozitave të këtij ligji. Ministria e Punëve të Brendshme dhe Ministria e Drejtësisë të zbatojnë aktet në ligjore të sjella me qëllim të zbatimit të këtij ligji, si dhe të intensifikohet bashkëpunimi i Ministrisë së Drejtësisë, zyrës së Koordinatorit Nacional kundër dhunës në familje, me institucione tjera përkatëse me qëllim të ngritjes së përpjekjeve dhe forcimit të tyre për zbatimin e këtij ligji. Kaq pra sa i përket këtyre të gjeturave për të dhëna më të detajuara, juftoj ta lexoni raportin, nëse keni ndonjë pyetje në lidhje me atë që prezantova, atëherë lirisht. Ju falenderoj shumë. Faleminderit Albana. I nderuari zotri Vigenmark, zotri Qelaj, zonja Tagliani, zotri Shola, faleminderit dhe për gjithë të pranishmit që sot janë në prezantimin e këtij raporti. Fol ka pas kënaqësinë që të bashkëpunoj me EULEX-in sa i përket hartimit të këtij raporti. Duke u nisur nga fakti i ekzistimit të rasteve të shumta të dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje në përgjithësi, si dukuri negative mjaft e përhapur në shoqërinë tonë, të gjithë kemi kthyer syt nga institucionet për të kërkuar veprime dhe masa konkrete institucionale për parandalimin e këtyre veprimeve negative, e që shpesh herë kanë epilog tragjik. Ky fenomen negativ mund të luftohet me zbatimin e mjeteve adekuate. Në këtë drejtim, fol me përkrajen e EULEX-it, ka analizuar ligjin për mbikëqyrje elektronike, zbatimi i të cilit mund të jetë efikas në parandalimin e dhunës në përgjithësi e në veçantinë të dhunës në familje. Fatkeqësisht, zotri Alban Muriqi, këshilltar në Ministrinë e Drejtësisë, aktualisht s'kam rriende, po presim sa të na bashkohet. Në ndërkohë, me ne sot është edhe zotri Arsim Shala, kapitan dhe koordinator kombëtar për dhunën në familje në Policinë e Kosovës. Zotri Shala, në bazë të përgjigjes së Policisë së Kosovës në pyetjet që ne ju kemi parashtruar për këtë raport, kemi parë se Policia e Kosovës ka hartuar projektin Montet, i cili synon realizimin dhe mbikëqyrjes, por si e planifikoni realizimin e mjeteve për financimin e tij. Cilat janë qëllimet e projektit, cilat janë sfidat në realizimin e tij dhe cilat janë rezultatet e cilat ne si qytetar mund t'i presim. Fjala për ju. Përshëndetje për gjithë pranishmit. Pra, unë jam kapitan Arsim Shala, sot jam këtu duke zëvendësuar kolonelin Gazmend Hoxha, i cili ka disa obligime jashtë vendit. Fillimisht dëshiroj t'ju falenderoj për ftesën që na është dhënë ne si Policia e Kosovës të jem këtu bashkë me ju edhe të diskutojmë për një projekt shumë të rëndësishëm. Njëkohësisht dëshiroj t'ju përgëzoj për punën që keni bë në krijimin e këtij raporti, hulumtimin, po njëkohësisht edhe një analizë të detajuar në bazë të asaj që unë pata mundësi me lexu raportin, shihet qartë se janë analizuar gjithë faktorët edhe gjithë ato ngjecjet që kanë prunë në këtë citat pra mbikëqyrjen elektronike. Në bazë dhënave të përgjithshme që posedojnë edhe aktorë të tjerë, pastaj edhe hulumtimet e shumta që janë bërë, po njëkohësisht edhe dhënat që posedojmë ne si Policia e Kosovës, dhuna në familje vitet të fundit është shndruar në një fenomen shqetësues i cili kërkon tretman të veçantë jo vetëm nga Policia e Kosovës, por edhe të gjithë aktorët e tjerë. Pra dhunat tona vitet të fundit tregojnë se kemi rritje të vazhdueshme në raportim, për çka mund të konsiderohet se kemi edhe rritje të vëdësimit të qytetarëve për të raportuar rastet e dhunës në familje, po njëkohësisht është u tha edhe për avokatit popullit se besojmë me punën e të gjithë aktorëve përfshirë të edhe të Policisë të Kosovës, është kriju besueshmëria tek qytetarët që ekziston një derë apo një cak ku ata mund t'i raportojnë rastet e tilla. Për fat keq, gjatë periudhës së fundit kem pas edhe rastet në kuadër të marrëdhënies familjare që kanë përfunduar me fatalitet. Është njëri ndër faktorët shtytës që na obligon neve
si institucione shtetërore përfshi këtu, edhe Policinë e Kosovës, aktorë të tjerë, po edhe shoqërinë në përgjithësi, që të punojmë edhe më shumë, që të parandalojmë rastet e vrasjet, po që të ndikojmë edhe në parandalimin e dhunës në familjen në përgjithësi. Vetë fakti që jam këtu në cilësi të panelistit, është e kuptueshme, pra ne si Policia e Kosovës jemi ndër aktorët kyç që mund të ndikojmë në parandalimin e rasteve të dhunës familje, përfshi këto edhe rastet e vrasjeve. Është shumë e vërtetë që edhe ne, si të gjitha institucionet tjera, kem gecë në këtë drejtim, pra me vonesë kem fillu, edhe atë pasi që avokati i popullit ka dalë me raport, edhe na ka bërë gjithë me dije se kem gecë në këtë drejtim. Por mund të them ne si Policia e Kosovës kem personel të mjaftueshëm, edhe kem mekanizmat të mjaftueshëm të shtrirë në tërë Republikën e Kosovës, ku përveç që kem detyrë dhe obligime në aspektin e ofrimit të mbrojtjes dhe sigurisë për viktimat e dhunës në familje, njëkohësisht kem mekanizmat të mjaftueshëm për të realizuar edhe obligimet që dalin sa i përket ligjit për mbikëqyrje elektronike. Ligji për mbrojtje nga dhuna në familje ka parapar një ser detyrash për Policinë e Kosovës, ku përveç detyrave që kemi në aspektin e ofrimit të mbrojtjes, sigurisë dhe shërbimeve tjera të nevojshme për viktimat e dhunës familje, njëkohësisht janë parapar edhe një ser detyrash që ndërlidhen në aspektin e zbatimit dhe monitorimit të urdhave mbrojtje që lëshohen nga gjykata, por edhe nga urdhat që mund të lëshohen nga Policia e Kosovës. Ligji për mbikëqyrje elektronike u potencu edhe prej Albanës, po ashtu ka parapar një ser detyrash për Policinë e Kosovës, ku jemi akteri që kemi obligim pra edhe përgjegjësi për vendosjen, heqjen, po dhe funksionimin e këtyre pajisjeve, njëkohësisht jemi përgjegjës edhe për të kontrolluar mënyrën se si po funksionon dhe paralizohet mbikëqyrja elektronike në terren. Sa i përket këtij obligime, thash në fillim pak me vonesë, ne si Policia e Kosovës kem ndërmarrë disa hapa konkret. Fillimisht është kriju një projekt përmes të cilit është paraqur dhe mënyra se si do të realizohet i njëjti në praktikë. Ku nga menaxhmenti policor janë realizuar edhe një ser takimesh me aktorët të tjerë dhe me aktorët bashkëpunues, sidomos sa i përket kostos, sepse kjo detyrë dhe kjo obligimi jonë ka një kosto bukur të madhe. Gjatë takimeve që kem pas ne me aktorët tjerë, UN ka qenë organizata e parë që ka shpreh gatishmërinë na përkrah. Të njëjtit e kanë rregulluar një takim me ambasadën norvegjeze, pastaj në disa takime të përbashkëta që kem pas me ambasadën norvegjeze, të njëjtit kanë dhënë premtim se do ta mbështesin Policinë e Kosovës në realizimin e këtij projekti. Po ashtu gjatë disa takimeve që janë realizuar, informacioni është se ambasada norvegjeze e ka angazhuar OSBE-n si institucion edhe i besueshëm, edhe me mundësi të kapacitetit që ta realizoj të njëjtin praktik. Takime pastaj kem vazhdu të kem edhe në grup më të gjerë, bazë të informacioneve që unë tani posedoj, OSBE-ja është në fazën e fizibilitetit dhe vlerësimit të faktorëve që mund të ndikojnë në realizimin e këtij projekti në praktikë. Unë ndëgjova gjatë prezantimit që u thatë që nuk ka qendër, po unë ju njoftoj se në Policinë e Kosovës ekziston qendër operative komanduese dhe koordinuese në DPP, e cila ka kapacitete të mjaftueshme edhe për realizim të këtij projekti, po ashtu është vlerësimi edhe ekspertëve tonë që janë ekspertë IT-s, kuadrët policisë dhe vlerësimet fillestare që janë bërë kanë ardhur në përfundim se jemi në gjendje të realizojmë këtë projekt. Pra nga qendra koordinuese e DPP-s, ku do të jetë i vendosur serveri apo pajisja kryesore, do të jepet një qasje, pastaj edhe 41 stacione të tjera policore, të cilat janë veprojnë në kuadër të 38 komunave të vendit. Pjesa e bëllëzëgve apo pajisja që do të përdoret për mbikëqyrje të personave
konkretisht kryesve të vepra penale, do t'jenë të vendosura në kuadër të drejtorive rajonale të policisë. Pastaj pajisja telefonike, mobile që japet viktimës për mbrojtje me SIM card, po ashtu do t'jetë e vendosur në drejtorinë rajonale. Ndërsa qelsat për hapi dhe mbyllje të këtyre BLZ-ve do t'jenë të vendosur disa prej tyre në drejtorinë rajonale, ndërsa disa tjerë do t'jenë të vendosur në drejtorinë e përgjithshme të policisë Kosovës. Faza e trajnimit është paraqit që të bëhet në 2 faza. Pra e para do të përfshihen përgjegjësit, pra të gjitha ato cilësitë mbikëqyrëse që do të kenë, duhet përveç që të kenë një uri të përgjithshme sa i përket këtij obligimi, njëkohësisht të njëjtat njohuritë mund t'i përcjellin edhe tek varësit e tyre, ndërsa në fazën e dytë është parapo që të trajnohen edhe të gjithë zyrtarët tjerë që në forma të ndryshme do të jenë të përfshirë në realizimin e këtij obligimi. A ka sfida? Më të vërtetë se ka vështirësi, edhe ne si polici jemi sigurt që do të ketë vështirësi. Mirë po e thash premtimi edhe i ambasadës norvegjeze, po edhe vlerësimet që janë duke i bën zyrtar nga OSB-ja kem edhin këto prezent, po besojmë që gjithë bashkërisht do t'i shkojmë deri në fund të projekti. Unë e vlerësoj, po njëkohësisht e kam edhe mendimin e menaxhmentit që e përcjell këtu, që do të jetë shumë e nevojshme, edhe përkundër shumë vështirësive që do ta paraqiten, që këtë projekt ta jetësojmë në praktikë, sepse përmes mbikëqyrjes elektronike, përveç që do të kemi mundësi të ndikojmë në ngritjen e sigurisë së përgjithshme publike në vend, njëkohësisht do të mund të ndikojmë në ngritjen e sigurisë edhe të viktimat e dhunës në familje. Sepse u tha dhe parafalësve, nëse na arrijmë përmes këtij projekti vetëm një jetë vetëm ta pështojmë, atëherë mendoj se do të jetë një rezultat i mjaftueshëm. Por kjo nuk do të mund të realizohet vetëm nga policia e Kosovës, kërkohet bashkëpunim edhe për krahje edhe për të gjithë tjerëve, e vërtet që jemi pak me vonesë, po në bazë të informacioneve që na kemi edhe asaj çka është duke u zhvilluar deri më tani, na besojmë që gjatë vitit të ardhshëm do të kemi mundësi, nëse jo më herët pas gjysmës dytë të vitit të ardhshëm, do të kemi mundësi të fillojmë me implementimin e këtij projekti edhe në teren. Faleminderit. Faleminderit shumë zotri Shala. Tashmë na është bashkangjitë edhe këshilltari në Ministrinë e Drejtësisë, zotri Alban Muriqi. Pavarësisht që qeveria e re ende nuk i ka një vit prej që ka marrë pozitën, do donim një fjalë nga ju se ku qëndron problemi i mosvënies në lëvizje të institucioneve sa i përket zbatimit të këtij ligji që nga hyrja e tij në fuqi në vitin 2015. Dhe gjithashtu, me qenë se strategjia e re kundër dhunës në familje është në proces të draftimit, çka konkretisht keni parapar në strategjinë e re, cilat janë hapat konkret dhe afatet kohore për realizimin e mbikëqyrjes elektronike. Fjala për ju, zoti Muriqi. Përshëndetje të gjithëve. E përshëndes organizatën fal, zonën Mexhide Demolli, për organizimin e kësaj tryeze, po ashtu e ULEX-in në Kosovë, edhe ju përshëndes gjithë pjesëmarrësit e tjerë. Unë jam Alban Muriqi nga kabineti i Ministrisë së Drejtësisë. Edhe ne si Ministri e mirëpresim këtë tryezë dhe avokimin për zbatimin e këtij ligji, i cili ka hyrë në fuqi, si u përmend, besoj është përmend disa herë deri tash, në vitin 2015. Mirë po asnjë dispozitë e tij deri tani nuk është zbatuar, duket se për te çështjeve që mund të adresoj policia, që janë të natyrës teknike ose operative, duket se ka edhe një mungesë vullneti ose mungesë adresimi ose marrje përgjegjësisë nga disa institucione, pasi përfshin institucione të ndryshme e ligjit zbatues, si qoftë policia, prokuria, gjykatat, shërbimi sprovues e të tjera. Ne besojmë se ky si ligj ka pasur qëllimin e mirë dhe vazhdon ta ketë në kuptimin se çka adreson se çka mendon të rregulloj. Dhe duhet si ministri, jo vetëm e drejtësisë, por ashtu Ministria e Punëve të Brendshme si përgjegjëse për zbatim, duhet të bëjnë më shumë dhe do shpohet të ndërmarrin veprime konkrete dhe të duhura për ta implementuar këtë ligj. Me sa kam lexuar dhe kam pa, domethënë nuk
nuk është bërë diçka konkrete, nuk ka pasur ndonjë koordinim ndërinstitucional, thjesht ka pas mungesë vullneti, pasi është një ligj që fare nuk ka gjetur zbatim deri më tani. Unë mendoj se ka pasur dëmën nga moszbatimi i këtij ligji, do të ishte shumë e mirë sikur ta kishim një zbatim qoftë edhe pjesërisht të tij. Mirë, por prapë mendoj se nuk është një fakti se nuk është implementuar deri tani nuk përbën ndonjë skandal në kuptimin e moszbatimit, pasi duket se institucionet tona nuk kanë qenë aq sa duhet të përgatitura për ta zbatuar këtë ligj, edhe në kuptim të përgjithësisë besoj se nuk është adresuar si duhet, se kush duhet të bëjë zbatimin ose monitorimin e këtij mekanizmi, domethënë mbikëqyrjes elektronike. Besoj që policia ka një rol të mirë në kuptimin e sigurisë, të aspekteve të sigurisë për këtë ligj, mirë po duhet dhe gjithsesi është një standard ose trend se shërbimi sprovues i Kosovës në këtë rast duhet marrë përgjegjësi më shumë së bashku me policinë dhe të jepet një rol më i madh në monitorimin e këtij ligji, zbatimit të këtij ligji. E kompozita e raportit nuk e ka përmendur shumë, është më shumë është fokusuar në moszbatimin dhe duke provuar të gjejë, domethënë shkaktarët ose përgjegjësit e moszbatimit. Mirë, po nuk ka pasur një vështrim kritik në këtë pikë. Ne mendojmë se është koha dhe kemi në planet e ministrisë se këtë ligj ta rishikojmë në kuptim të përgjithësisë së institucioneve për zbatimin ose zbatueshmërinë e monitorimit elektronik. E keni pa domethënë edhe strategjia për dhunën kundër familjes e adreson këtë çështje dhe gjithsesi është referuar pikërisht mbikëqyrjes elektronike për personat për ndaj të cilëve me një vendim gjykate domethënë ka pasur ose ka kufizim lirie. Benefitet e këtij ligji do të jenë të mëdha, edhe nga përvoja ime praktike më herët në monitorimin e personave të drejtave të personave të privuar nga liria, po edhe nga hulumtimet edhe nga zhvillimet gjithandej në përbot, e shohim se është koha e alternativave ndaj burgimit ose burgimit efektiv. Kostoja e lartë e personave që mbahen të privuar nga liria, të dënuar dhe të paraburgosur në Kosovë është mjaft e madhe, domethënë është rreth 30 euro për personat e dënuar. Për ata që kanë masë alternative dhe që janë në mbikëqyrje në shërbimin sprovues është diku rreth 6 euro, ndërsa me këtë masë ndoshta është një shumë e ndërmjetën ndër të në dy javë. Gjithsesi është një reduktim i konsiderueshëm i buxhetit të Kosovës, një mundësi më e mirë për personat të cilët ju vendoset ky mekanizëm, për faktin se ata mund të vazhdojnë punën, mund të vazhdojnë studimet, mund të ndihmojnë familjen, dëmi është më i vogël nëse ata janë pranë familjes, pranë komunitetit dhe mund të zhvillojnë aktivitete të tjera. Sot për informacionin tuaj sigurisht se ndoshta edhe e dini se në institucionet korrektuese të Kosovës rreth 40 ose 42% në totalin e përgjithshëm të popullsisë në burgje e përbën të paraburgosurit. Dhe kjo flet për efikasitet të ulët të sistemit gjyqësor në kuptim të drejtësisë penale. Në mesin e këtyre të paraburgosurve ka mjaft, domethënë me 4, 5, 6 apo 7 vite, edhe ku duket se nevoja për alternativa ndaj paraburgimit, të cilat i kemi me ligjin e me kodin e procedurës penale edhe 9 të tjera si alternativa i kemi të listuara, sistemi gjyqësor mund të bëjë më shumë. Në këtë kuptim edhe ligji për monitorimin elektronik të këtyre personave e ka vendosur këtë masë dhe gjithsesi i kontribon dënimeve alternative. Besoj kaq është nga kjo pamja. Duhet mos me u pajtu me ju kur thatë se mos zbatimi i këtij ligji nuk ka përbën një skandal, ndoshta jo skandal çfarë do qoftë, po nga statistikat që ne i kemi marrë nga korriku i vitit 2015 deri në korrik të vitit 2021, si pasojë ndoshta në mënyrë indirekte zbatimi i këtij ligji, mos zbatimi i këtij ligji ka ndikuar që kemi 46 vrasje, do të thotë si pasojë e dhunës në familje gjatë kësaj periudhe kur ky ligj ka qenë në fuqi, po fatkeqësisht nuk është zbatuar. Kështu që s'mundem mos me u pajtu në këtë rast që thatë nuk përbën ndonjë skandal mos zbatimi i këtij ligji. Me këtë rast i kisha hap diskutimin edhe për të pranishmit tjerë që janë nëse kanë ndonjë pyetje për panelistët, po. Pikë është vetëm të sërim. Faleminderit zonja Demolli. Unë thash në kuptimin se kur e adresova çështjen e përgjegjësisë për institucionet, thash se më mirë ta kemi një ligj ku përcaktohen specifikisht se kush duhet
autoritetet e duhura ta zbatojnë këtë ligj, siç është Policia e Kosovës dhe Shërbimi Sprovues i Kosovës. Se nëse hym me këtë përmbajtje, sigurisht që do të kemi problem. E dim se është çështje e drejtave të njeriut, është çështje e privatësisë, është çështje e integritetit dhe duhet të kemi shumë kujdes në këtë pikpamje. Unë e di se ka shumë dhunë në familje dhe kjo është shumë problematike për shoqërinë tonë. Mirë po unë besoj dhe e di se ka mjaft mekanizma të tjerë të cilët mund të adresojnë. Me këtë nuk po dua të them se ky ligj le të vazhdojë të mos zbatohet edhe për një kohë. Mirë po le ta bëjmë si duhet, sipas standardeve, dhe mos prekim dinjitetin, integritetin, të drejtat e njerëzit në këtë kuptim dhe të japim përgjegjësi atyre institucioneve që vërtet mund ta kryejnë punën si duhet. Kisha hap diskutimin për të ftuar i tjerë nëse dikush ka pyetje qoftë për panelistët, qoftë rreth përmbajtjes së raportit. Lule Demolli. Përshëndetje për gjithë, ju për kësaj për raportin edhe konferencën. Faktikisht është tetë e rëndësishme, siç e u tha, që ky ligj të zbatohet edhe të promovohet. Ideja është edhe mungon informacioni, zakonisht kur bisedojmë shumë zyrtar të shtetit që janë të drejtësisë nuk e din që ekziston, që ka një ekzistencë të këtij ligjit edhe që është një standard ndërkombëtar, faktikisht nuk e di edhe atëherë idenë pse ka mbet ka gjatë në tavolinë, në fjok, edhe nuk është promovu mjaftueshëm. Pse e mora fjalën është që ndoshta do të me u përqendru edhe në informim, edhe në vedisim, edhe në presion të shoqërisë civile për zbatimin e këtij ligjit. Thjesht sepse është tetë i rëndësishëm edhe mbron jetën e grave. Faleminderit. Po mbrapa Lule. Faleminderit. Unë jam Vebi Mujko, drejtori i Qendrës për Punë Sociale në Prishtinë. Po një zonike. Ju përgëzoj për raportin fillimisht, edhe pse mendoj që sa do duhet me kanë ndoshta raporti 5 me radhë që ne diskutojmë për suksesin apo mos suksesin e këtij raportit, edhe me analizu se sa kemi sukses, se jo mas 6 viteve apo 7 veç po bëhen, edhe po vajtoj mendet që nuk kemi arrit që ta vendosim një ligj jashtëzakonisht të rëndësishëm në funksion. Pra është ajo që thamë herët e përdori edhe avokati popullit që po bëjnë ligje, po nuk po janë të zbatume, edhe kjo është një ndër ligjet që neve na ka kushtu me jetë, mendoj në disa raste si shtet. Vetëm shumë herë jemi ndalë të kjo pjesa e pajisjeve, kosto e pajisjeve. Dhe ne atë shumë shpenzojmë mjete në për gjithkohon, përfshi edhe konferenca, raporte, takime, debate, lidhur me këtë temë, që ndoshta veç këto mjete, mi pa vendos në funksion të blerjes së pajisjeve, ish harruke muhabet më aty, edhe i kishëm pas të gjitha pajisjet në funksion, edhe nuk ishëm me të diskutu pra për këta. Na pedim që kemi një numër të madh të rasteve, edhe kemi lexuar këtë ligj, edhe kemi pas debate edhe shumë më herët, nuk është hera e parë që diskutojmë. Mirë po vendosja këtyre pajisjeve, sidomos të krahasat recidiviste, besoj që do të ndihmonte. Edhe kur do të vendoset ka me tregu suksesin e vet. Edhe këtu në raport është përmend, domethënë që kjo pajisje vendoset deri në 1 vjet, po ne e dim që shumica rasteve të vrasjeve kanë ndodhur pas periudhës 1 vjet, kur çiftet kanë qenë në konflikt edhe më gjatë, domethënë jo gjatë periudhës parë, sepse ne e dim që qysh në start as bylizyku, as polici para dera, as punëtori social nuk mund me parandalue në vrasje, mirë po kur e dim që kemi një rast që është konfliktuos edhe vazhdon me vite tëra, edhe thejet urdhëmbrojtjes disa herë, atëherë ne e dim që në këto raste ky bylyzyk edhe këto pajisje do të kryejnë punë jashtëzakonisht shumë për gjithë neve. Po ashtu edhe gjatë
përpilimit ligjit nuk janë konsultuar dhe shërbimet sociale, sepse ne e dim edhe në rastet e dhunës familje pa marrë parasysh veprën, përveç kur i merret drejta prindore, ne caktojmë, organizojmë kontaktimin mes fëmijëve dhe prindërve. Dhe një shembull ilustrativ, në Prishtinë kemi diku rreth 1300 kontaktime dhe këto pajisje duhet të koordinohen në atë formë që të lejojnë që të realizohet kontaktime brenda qendrës për punë sociale, sepse ne e dim çish funksionon ajo zhurma, paraqitjet e policia, ku është ushtruesi dhunës dhe ku është viktima. Mirë po, është shumë e rëndësishme që niveli politik bërës, ministria, au përmend rregulloria, au përmend strategjia, ligji për parandaljen e dhunës familje, standarde, procedura. Këtë këto kur zhvillohen është jashtëzakonisht me rëndësi të kemi parasysh kush ka mi zbatuar. Dhe sot gjitha këto ligje kërkojnë zbatim. Zbatimi është nga niveli lokal. Nëse marrëm vesh një mostër si Prishtinë, sot qendra për punë sociale në Prishtinë funksionon me 14 punëtorë, zyrtarë shërbime sociale, që me një standard është një punëtor në 28.000 qytetarë, që është pa imagjinueshme, sikur të kishin qenë vetëm dhunë familje dhe jo dhe fusha tjera, kurse vendet për rreth e kanë diku rreth 3.000 një punëtor social në 3.000 banorë. Mendoj që sa i përket aspektit dhunës familje, na 3 ditë me fol është e pamjaftueshme, mirë po duhet marrë masa konkrete në parandalim dhe në pjesën e reintegrimit. Sot për sot jemi duke funksionuar të gjithë aktorët në dhunë familje vetëm në emergjencë, intervenojmë vetëm kur duhet, me intervenue dhe pjesa parandaluese dhe pjesa reintegruese na mungon në vazhdimsi. S'kisha me zgjat më shumë, mirë po zhvillimi ose funksionimi i këtij ligjit në vete përmban edhe një sër veprime tjera, siç janë pajisja e policisë me vetura, pajisja e punëtorëve social, qendra për punë sociale me vetura dhe staf, sepse pajisja nuk e parandalon vetvetiu. Duhet të jemi të gatshëm në çdo moment që të intervenojmë dhe të jemi pranë këtyre personave. E sidomos pjesa e cila më së shumti po na mungon është pjesa e punës me ushtrues të dhunës familje, sepse ne duhet të punojmë drejt për drejt me ushtrues të dhunës familje në mënyrë që mos të vijë deri te vrasja e pastaj pajisjet dhe urdhri mbrojtësi, këto janë vetëm pajisje shtesë, të cilat neve na ndihmojnë. S'po zgjati më shumë, ju përgjigjoj për raportin edhe besoj që është raporti i fundit dhe raporti tjetër do të jetë me pasë çish po funksionon ligji dhe çka duhet të ndryshojmë, plotësojmë dhe cilat janë sukseset apo mangësitë. Faleminderit. Faleminderit shumë zotri Mujku, nëse kem pyetje edhe nga dikush tjetër. Edhe unë uroj që të jetë raporti i fundit që në herë bëhet në Kosovë për mos zbatim të ndonjë ligji si ky. E uroj që pas një viti ndoshta do t'i shohim edhe sukseset e para të zbatimit të këtij ligji, me të cilin besojmë shumë që do të shpëtohen jetën njerëzve. Atëherë nëse s'kemi diçka tjetër, ne kishim përmbyll këto. Kiara? Mund ta përmbyllim? Nëse s'kemi pyetje nga të tjerë? Thank you, Mejida, for moderating such an interesting and fruitful discussion. Let me thanks again the ULEX Head of Mission, Mr. Vigemark, and the Kosovo Ombudsperson, Naim Çelay, for being here with us today. Thanks to our panelists. Once again, thanks to our partner NGO FOL, Mejida, and also Alban and Ardi for the great work they did with this report and the excellent cooperation. As Mr. Çelay mentioned this morning, all rings of the chain meant to protect victims of domestic violence must work together effectively. It's not just enough if one ring of this chain works. We hope that the discussion that was opened here today will continue further and will contribute to a strengthened protection mechanism for victims of domestic violence. So thanks a lot again to everybody who is here today. Thanks also to all that joined through the social platform. And we please invite everybody who is here to join us for a reception. Thank you. Faleminderit gjithëve.